Koalicioni Liberal Kombëtari Tony Abbott duket se do të jetë fitues i zgjedhjeve të përgjithshme të Australisë. Nga numërimet e para është vërejtur një trend se koalicioni opozitar ka avancuar në disa shtete dhe sipas parashikimeve do të siguroj një shumicë në dhomën e ulët. Sipas një sondazhi të transmetuesit publik ABC, koalicioni opozitar do të siguroj 97 vende në dhomën 150 vendeshe të përfaqësuesve. Rivalët politik në Australi janë të ndarë përsa i përket mënyrës se si do të përballojnë deficitin buxhetor të vendit, por të dy ata kanë premtuar masa të ashpra për të ndaluar azil kërkuesit. Rudd vendosi të mbante zgjedhje të përgjithshme pasi rrëzoi Julia Gillard në një sfidë për leadershipin e partisë në pushtet gjatë muajit qershor edhe pse votimi i asaj kohe shënonte shifra shumë të ulta. Gillard nga ana e saj kishte rrëzuar Rudd nga posti i kryeministrit në vitin 2010. Laburistët fanë në fillimet e fushatës një rritje të shifrave pro-tyre, por gjatë javëve të fundit, Abbott ka zgjeruar sërish hendekun mes rivalëve për pushtet. Kryeministri aktual theksoi rritjet ekonomike të qeverisë laburiste dhe tha se prioriteti i tij ishte punë, më shumë punë dhe punë, shëndetësi, spitale dhe telekomunikacion, si dhe mbështetje ndaj kostove dhe presioneve të jetesës. Ndërsa Abbott tha se koalicioni i tij do të jepte fund mbetjeve, do të ndalte varkat dhe do të ndërtonte rrugët e shekullit të 21.